Scarcove eta Poyometa, mañana y Flet Hapur de lo son para la emerimin e fort. Në një postim në Facebook me titull Propaganda dhe Vërteta, ish ministri drejtësis Ylli Manjani shprehet se ndërkohë që shkarkimi apo jo i metës ka marrë të gjithë vëmendjen e publikut, shumë çështje të rëndësishme që prekin vendin janë haruar. Postimi i plot, propagandë e realitet. Ndërkohë që debatohet mbi temën shkarkohet apo jo meta, u harua shkërmoqja e votimeve nga Odhir, humbja e negociatave dhe droga që vërshon lumë gjithandej. Ndërkohë që mendojmë flasim për ndërkombëtarët që me demek po vdesin për ne, Shqipëria, toka, nën toka, uji, ajri, ushit. Nuk është punë sovraniteti, por ekzistence. Shumë shpejt do të katandisemi si vendstrehim e migrantësh gjithfarë, sirian, afrikan e mujahedin, por edhe vend depozitim mbetjesh. Ndërkohë që flasim e meremi me qeverinë, këtë të fundit e drejton një njeri që nuk shkon më në zyrën e kryeministrit, nuk ulet më në sallën e mbledhjeve e as takon ministrat e tij. Ndërkohë që qeveria e bie daullës është duke së kanabis, policia e vetë qeverisë raporton se ka filluar bindshëm kultivimi. Ndërkohë të gjithë duan të ikin. I krijojmë vend të lirë emigrantëve nga Afrika e Azia.